Tik-tak, tik-tak, tik-tak Për shëndetje, unë jam Rozalati, kjo është intervista ime e parë, 60 sekonda për Prive. Cila është mania më e madhe? Të mbjell sa më shumë lule. Cili është vesi më i keq që ke? Ah, uh, nuk pushoj së foluri. Kë nuk do e ftoj në emision. Njëra që është mbretësha e Instagramit, sepse e ndjekin gjithë 12 vjeçarët. Kush? E kupton vetë ajo, mos i japim rëndësi më shumë. Kush ka refuzuar? Asnjë. Çfarë të bën nervoz? Më nervozon kur më ofendojnë inteligjencën, kur gënjejnë. A flirton me koleg? Kur, është rregullim numër 1. Nuk flirtoj me koleg, nuk flirtoj me persona që jetojnë në një të njëjtën lagje apo që jam në të njëjtën një zonë pune tregull. Sa je e knoq me operacionet e tua? Do të thoja 70%, sëpse një 30% që më duhe për operacionin e hundës, po duke qënë se e bërë asërish, ta një të shofë rezultatin, po besu se po, se ndihem gjash shumë mirë. Am banë fotografi erotike. Normale! <laughs> A e ka vetëm ferë, ekskluzivitetin e putjes? Jo. Ja. Cili artist të eksitan? Raf pas nuk jeton më, po të pak. <laughs> Cili e rëvendin më e qëdicim që ke kryer mardhenje seksuale? në ashenësor. Petë këtë? <laughs>